Banka e Shqipërisë prezantoi zyrtarisht dy kartmonedhat e reja që hidhen në qarkullim nga data 30 qershor. Risia është që për herë të parë do të kemi një prerje 10.000 lekësha e cila do të ketë këtë pamje. Kartmoneda e re do të ketë të stampuar portretin e poetit dhe autorit të vargjeve të himnit kombëtar Aleksandër Stavre Derenova, i njohur me emrin letrar si Azdreni, ndërsa prerja 1.000 lekë vjen me të njëjtin dizajn duke ruajtur dhe të njëjtat motive si në prerjen aktuale. Kjo kartmonedhë e prerjes më të lartë shoqëron zhvillimin ekonomik të vendit dhe sipas të gjitha analizave plotson kërkesat e tregut për ta pasur në strukturën e serisë son të kartmonedhave me kurs ligjor. Prezantimi dhe hedhja e saj në qarkullim do të mundësoj një qarkullim më të mirë dhe më efikas të parasë gatshme, duke ndihmuar strukturën e monedhës në qarkullim, duke ulur kostot e prodhimit, magazinimit dhe shpërndarjes, dhe në këtë mënyrë duke rritur efikasitetin e Bankës Shqipërisë në administrimin e parasë fizike dhe të emisionit. Prerjet e reja ofrojnë elemente më të forta sigurie, ndërkohë që kartmonedhat aktuale janë hedhur në qarkullim që në vitin 1996. Banka e Shqipërisë përmirëson vazhdimisht cilësinë e kartmonedhës në qarkullim me qëllim ruajtjen e integritetit të saj. Dy kartmonedhat e reja, si të gjithë prerjet e serisë së re, përmbajnë elemente sigurie të përparuara, të prodhuara me teknologjitë më të fundit të fushës dhe të personalizuara sipas prerjeve. Një vit më parë, banka nisi hedhjen në qarkullim të kartmonedhave të reja fillimisht me 200 lekshin dhe 5000 lekshin, ndërkohë që deri në largimin e plotë të kartmonedhave të vjetra, ato do të vijojnë të përdoren si mjet pagese.